E ndërtuar rreth 60 vite më parë, kjo banesë në fshatin Shëmpjetër të Fierit është në gjendje të për të amortizuar. 7 antarët e familjes Kalaja jetojnë në këtë banesë në kushtet e për të vështira ekonomike. Me frikën se banesa mund të shembet nga dita në ditë, krye familjari Harilla Kalaja apelon për ndim nga shteti. A i shtonë se nuk ka asnjë të ardhur për të ushqyer familjen e ti. Te shpia, po, është gati me tren. Jetoj me nenën paralizuar, vlan me depresione, të smur, kalamajt janë të vejl, duan të hanë, duan të vishen, duan le për shkollë, po asë një gje dhe asë një të ardhur. Ju lutem, kërkoj një ndimin e shtetit, donator, ndryshim. E paralizuar në shtrat, gjyshe e shtëpis Lena Kalaja, thot se pensioni i saj prej 100.000 lekësh të vjetra nuk u del as për të ngrënë. Që ajte, me të keqë, me të keqë. Janë kushtet të vështira. Me qëfar ushqeni? Me që ushqemi le? Ja, me 100.000 lekë. Pension, ato të dali me pilaqët. Harilla Kalaja prej vitesh kujdeset edhe për të vëllain e tij 37 vjeçar, i cili vuan nga depresioni. Për shkak se vëllai i tij bëhet agresiv, ai friksohet se mund t'u ndodhë diçka fëmijëve apo familjarëve të tjerë dhe është i detyruar të qëndrojë në banesë. Nuk kam 20 vjet më atë. E kam mbajtur me ilaçe. Frika është se më guxon te kalamaj. Atë unë sëri me fjalë të mbaj kalamajt ndaj tia. Bile edhe e rrau çupën e vogël. Ku dile unë kalamajtu? Kërkoj një ndim nga dëgjis. Familja Kalaja apelon që dikush t'i ndihmojë për të dalë nga kjo varfëri ekstreme që i ka kapluar.